Duke folur për zbatimin e vendimeve të Kongresit të 5 të partisë për vënien e interesit të përgjithshëm mbi internet. Në fillim ishte kinemaja, më pas televizioni. Ato na ushqenin me kronika gri, me shumë propagandë dhe pak të vërteta. Fjala zhurmues ka ngacmuar në memorien tuaj. Ka bërë zhurmë në skutat e thellat kujtimeve, duke sjellë në imagjinat televizorin Iliria Bardezi. Një televizor me një band të vetme atë të VHF-s. Bandën tjetër UHF e sajuam vetë me atë që quaj kanoçe e grupit. Kështu nedve, ngrinim antenat dhe mundoheshim të eliminonim zhurmuesin e kanaleve të huaja televizive. Po cili ishte zhurmuesi që bënde lavazhin e mendjeve tona? Mirë mbrëma, sonte një histori me zhurmues do të qëndrojmë në vitin 1950. Është viti kur fillojnë punimet për ndërtimin e hidrocentralit Lenin, fillojnë punimet për ndërtimin e kombinatit Stalin, është viti kur fillojnë punimet për ndërtimin e kurudhës Peqin Elbasan. Është viti që shënon lidhjen dhe miqësinë e madhe me bashkimin sovjetik, prandaj dhe tetori shpallet muaj i miqësisë shqiptaro-sovjetike. Në 7 tetor 1950 u hap në Tiranë muaj i miqësisë shqiptaro-sovjetike. Muaj i miqësisë filloi me mitingun e madh në sheshin Skënderbeg, ku u mblodhën nëse 45.000 veta. Roft bashkimi i fuqishëm sovjetik. Na jemi për paqen, është shkruar në plakatet. Në miting foli antari i biros politike të Komitetit Qendror të Partisë Punës, shoku Hysni Kapo. Miqësia e popullit ton me bashkimin sovjetik, tha ai, është garancia e ruajtjes së fitoreve tona. Është forca që mposh çdo armik dhe bëjnë të thyen kokën të gjithë ata që i duan të keqen dhe punojnë kundra popullit shqiptar. Sonte do të qëndrojmë pak më gjatë në historinë e diversionit dhe bandave në Shqipëri. I ftuar sonte në histori me zhurmues është një nga njerëzit e zbulimit shqiptar, diplomati Hasan Luçi, doktor i shkencave. Ju jeni një nga njerëzit e zbulimit, po përveç kësaj, jeni marrë gjatë me historinë e diversionit në Shqipëri. A mund të bëjmë një panoramë se si filluan bandat në fundin e viteve 40 dhe si vazhdoi më pas në vitet 50. Është një ngjarje shumë të mëthënëse që zanafillin e kanë në luftën e dytë botërore. Lufta
për mundjen e makinës fashiste Boshtit e Rom, Berlin, Tokyo, nxori problemin e sistemeve. Dhe u përgatitën plane se si do të ishte Evropa pas kësaj lufte. Dhe fillimisht u duk që në Shqipëri fitoi komunizmi, si themi, do lufta nacionale shqiptare, që ishte një nga luftrat më madhore dhe më themelore, po gjë e parë që u bë 145-ën u bë riorganizimi i gjithë të rratisurve jashtë shtetit, të rratisurve politikë. Dhe kryesisht ky organizim u bë në Rom. Filluan dhe u ringjallën, u riorganizuan të gjitha organizatat, Balli Kombëtar, që ishte nga të parat, Legaliteti, Partia Katundare, dhe Vorio Pirotët, që kishin që nga lufta e parë botërore organizatat e tyre të formuara dhe të strukturuara shumë mirë brenda dhe jashtë Shqipërisë. Faza e parë është ajo e 44-s deri në 48-ën. Mbas 48-s ndodhi ajo që Jugosllavia u shkëput nga kampi socialist. Atëherë u quajt nga Perëndimi shumë e mundshme që regjimin e Shqipërisë të përmbysej. Dhe periudha 48 deri në 53 është periudha dhe më kulmore e bandave. Dhe këto banda u organizuan në gjithë vendet fqinj, përfshi Jugosllavin, që nga 29-ta, dhe pastaj në Gjermani, ku krijuan dhe qendra kryesore për begatitjen në München, kompania e punës, si që i thoshin, në Greqi, në Maltë, në disa vende që ku filluan të gjithë, sidomos instruktorët amerikanë, dhe englez, italian dhe grek. U krijuan në 49-ën, u krijuan dhe Komiteti Shqipëria e Lirë, që do të ishte, si thua, qeveria në mërgim e këtij emigracioni. Në këtë fazë morën pjesë rreth 15.000, ishte ai brumi, si thua, kontingjenti i tarratisurve, jo vetëm tarratisurve, po kishte edhe emigrantë ekonomikë që ishin antikomunistë, kishte edhe na diaspora shqiptare, domethënë qoftë diaspora e vjetër apo diaspora e re, që ishin edhe ata antikomunistë dhe u përfshin të gjithë këta në këto plane. Qen nga Bazen Menjë, Vasil Andoni, Kolbi Mirakaj, Gjorg Markagjonat, të gjithë këta filluan që të zgjidhin në Uçikota, Muharrem Baraktari, këta filluan vetë këta, veç që Bazen Menjë dhe këta kishin ardhur vetë diversant në vitet 40, por filluan të zgjidhin dhe krerët u morën me këtë njerëzit më përshtatshëm. Pra ishin interesat e vendeve perëndimore kryesisht për të rrëzuar sistemin komunist. Komunist në Shqipëri. Dhe filluan të krijojnë grupe diversioni, ti quajmë kështu. Grupe diversione këto. Po. Këto grupe diversione kishin qëllimin që duhet të krijonin patjetër trazira. Dhe këto trazira që do krijoheshin në forma të ndryshme do të jepin shkakun për të ndërhyrë nga jashtë. Ishte e koordinuar, ishte një planet, ishin bërë shumë të qarta. Mbasi edhe CIA u ristrukturua në vitin 47, mori edhe drejtimin e gjithë bandave të botës së lirë, si themi, domethënë të vendeve perëndimore dhe vendeve fqinj që ishin kundër vendit tonë. Me zbulimin anglez. Këta ishin të dyja ata, si themi, kapot e, sepse këta kishin dhe përvojë edhe gjatë luftës, ata dërguan emisarët e tyre këtu dhe njihnin dhe gjendjen mirë. Domethënë kishin ku të mbështeteshin, kishin edhe njerëz të brendshëm, baza të brendshme. Sigurisht kishin do e mos edhe bazat e jashtë. Dhe ata vunë dhe gjitha shpenzimet, gjithë barën e shpenzimeve e vunë ata, sepse emigracioni ishte katëndisur si mos më keqë. No, vetë riorganizimi e emigracionit unë zori kokçarje shumë të mëdha, sepse nuk beshin dy veta bashkë, do më dhe gjitha të partidën, si që vazhdoj të, unë kam numëruar deri 100 ca grupe janë bërë deri në fund. Të qëndrojmë në historinë e njërit për e këtyre grupeve, historia e grupit të Etem Çakos dhe Kasem Zhupës. Në fillim të ndjekim kronikën, gjyqin që ju është bërë këti grupit diversionist. Luftën për paqë kërkojnë të pengojnë mercenarët imperializmit. Nga ana e gjyqit të lartë ushtarak u zhvillua procesi i spionëve diversant në shërbim të imperializmit amerikano-engles. Prokurori ushtrisë popullore nën kolonel Siri Çarçani i paraqiti gjyqit akt akuzën. Janë fajtorë për krime kundër popullit Etem Çako, Kasem Zhupa,
Lokman Lutfi. Në gjyq asistojnë korespondent nga vendet miqë. Gjyqit ju paraqitën prova mbi veprimtarinë e tyre për spionë dhe diversantësh, parashuta, stacion radiofonik. Armë. Pas procesit që vazhdoj disa dit, kryetari gjyqit lartë nën kolonel Suaib Panariti shpalli vendimin e gjyqit. Spiona diversant muarën dënimin e merituar. Ki grupu u hodh në gusht në korik të 49-ës. U hodh në prag, si themi, të provokacionit të dhjetë gushtit të 1929-ës që u bën nga mondakofashistë grek. Dhe u hodh qëllimisht kjo band, sepse e tem qakua me njerëzit e ti, kishte bërë që në vitet 27-28 kishte hirë në Shqipëri, nga Greqia. Po. Dhe ai u zgjodh në Itali nga Vasil Andoni, dhe ju prezantua se njeriu me përvojë në fushën e diversionit kundër Shqipërisë, masi kishte hirë disa herë. Dhe detyra e tij kryesore ishte që të paraprinte këtë agresion dhe të jepte sidomos të dhënat për gjendjen ushtarake në Kurvelesh dhe në Shqipërinë e Jugut. Do të jepte ku ishin forcat, ku ishin dislokuar, masa ishin marrur, pritesh apo spritesh, të dhëna informative për gjitha për të gjithë gjendjen e popullsisë, gjendjen e tregtisë, gjendjen e rrugëve të gjitha këto. Prandaj u hodh në këtë zonë sepse mendohej që edhe agresioni u bën në jug të Shqipërisë dhe mendohej që sulmi do të bëhesh ndërhyrja nga jashtë do të bëhesh po në jug të Shqipërisë, sepse ishte zona më me qëndres më të madhe kundër perëndimit, si themi domun, sepse dhe ata bënin ato llogaritje e tyre të gjendjes popullit, edhe mendonin se jugu e solli komunizmin dhe prandaj atje duhet dhënë goditja kryesore. Dhe mirë po, kjo band dështoi që në fillim, sepse ata baritit atje e pan. Në zonë e Kurveleshit. Në zonë e Kurveleshit, pra. U hodhë në Progonat. Po. Dhe një nga ata barin që edhe u dokurua në vonë, do në njoftoj me njëherë. Dhe banda ishte ko vere, ke parasysh që do vdiste për ujë, ata mund të kishin një pagur me vete, po pastaj mbaron shpejt. Dhe kërkuan që të gjenin ujë të kryenin dhe detyrat, sigurisht gjatë lëvizjeve. Dhe në njën nga lëvizjet e tyre, ata shkuan në grykën e Kuqit, është një grykë shumë e thellë, dhe është një krua, atje i thonë, kroj kasemit, dhe atje vajtën që të pinin ujë. Në atë moment, ajo gjënd edhe i rrethuar dhe në kohën që ai po pinte ujë kështu, e njifnin, sepse ishte i njohur si i bari që më përparan, dhe ishte një grup kurveleshës atje, nga Kuqi, nga Progonati, nga këto fshatrat, që ishin veteran këta që ruanin. Një kohës ishte edhe me forcat e ndjekës që ishin e këto, dhe ati u kap. Ka qënë një Aslan Shqipa, veteran, që ishte i pari, dhe që ju hodhë për ta kapur dhe për ta shumë. Të vim pak tek jeta juaj, tek biografia juaj. Ju jeni diplomuar si zbulues në Bashkimin Sovjetik. Kreva shkollën e mesme dhe unë kërkova kisha të hëndrat e mija për studimet e larta. Kërkova në disa degë, letërsi, për kinematografi, këtër, mjek, po përfundimisht më dhanë mundësit për në pedagogjikën edhe për mjek ushtarak. Mirë po, çuditërisht, sa vajta përpushime më thirën në Ministrinë e Brendshme, dhe më kërkuan që të punoja në organet e punëve të brendshme. Unë ju vura kushtin kryesor që unë duhet të mbaroj studimet e larta. Nuk kam asnjë arsye tjetër. Kupton, unë bursat i kam dhënur, sepse ne ishim dhe familje me shumë fëmijë. Bursën e kam, kështu që s'ka problem. Por më thoni çfarë do bëj dhe dua kryesisht duhet që të mbaroj studimet e larta. Më së fundi më thiri Kadir Asbiuz mbasi 10 ditësh që unë e rrotulloja atë punë, se doja të mira siguri, edhe e më dha siguri, do të ju qojmë të mbaroni studimet e larta. Dhe përfundimisht shkuam në Bashkimin Sovjetik, në Fakultetin e Zbulimit,
ishte një fakultet i njëjtë me atë që bënin vetë sovjetikët. Dhe gjithë programi, trevjeçar, ishte shumë i njëshur. Ata na dhanë, si thuash, atë thelbin e gjithë veprëtarisë të zbulimit, format, metodat, dhe të gjithë përvojën botërore, të gjithë zbulimeve që janë shquar më në botë, duke filluar që nga zbulimi kinesi shekullit 5. Dhe çuditërisht shqiptarët në përgjithësi domethënë janë të prirur të gjithë për zbulim, se neve edhe kur takojmë me njëri tjetrin themi ku vete nga ku do shkosh ta. Dhe jemi kurioz për të ditur gjithçka. Dhe kështu me atë programin e shumë të shtrënguar këto sepse bënin presion edhe ministria që ne të mbaronim edhe më përpara. Meqense kishte nevoja, ishim grupi i parë që vajte. Sa vet përfundua studimet? Përfundua 25 vet gjithsej, të gjithë. Ishim, shumica ishin gimnazist, edhe disa ishin veteran që ishin më të moshuar se ne. Le të bëj një parantezë. Përse ju zgjodhën juve pikërisht për të vazhduar këtë fakultet, ndërkohë që ju kishit dëshira të tjera për të vazhduar letërsi ose kinematografi? Tani, kryesori që më përzgjodhi ishte shoku i ngushtë Asaf Kondi i Nuri Luçit, që është dhe heroi popullit që u vra nga diversantët në Kruj. Ai kishte qenë në gjimnaz të Gjirokastër bashkë me të. Dhe kur erdhi për të zgjedhur në gjimnaz, i ranë sy edhe emri im. Duke ditur që nga një familje e luftës dhe me histori të gjatë edhe në luftën kundër grekëve të këton, edhe në luftën me Zenjer Gjolek, në imbetera dhe një si shpi pushke, gjithmonë këton, këto e bëna të memësime isha shumë mirë. Dhe, si pra ishtë një familje që kryon të besushmëri? Besushmëri, po, sepse ishte një instancat e lartë. Ishte një veptari shumë delikate, po. Shumë sekrete dhe është veptari që njeriu duhet të mbaj gojën mbyllur, kur duhet, që ne shqiptarët zakonisht nuk e kemi shumë të lehtë për ta bërë këtë. Mbarua studimet. Çfarë ndodhi me ju më pas? Me njëherë u emërova në ministri në sektorin e emigracionit në Perëndim. Unë mbarova dhe frëngjishtën dhe që aty isha zgjedhur për sektorin e Evropës Perëndimore. Në zbulim nuk punohesh me klishe shumë të ndara, do më thëmë. Do shmeresh me gjitha llojet, me zbulim ushtarak, me zbulim politik, me zbulimin e mërgatës, me zbulimet e vëndeve të tjera, do më që ishin, që ne i quanim objekte zbulimi, si do mos vëndet fqinjë, të cilat bëni një vërptari të edhshme kundër vëndit tonë. E do e mos duesh të bëni një përbalje të mundshme, pavarësisht se ne ishim një vend i vogël dhe me mundësi teknike dhe me mundësi të pakta edhe financiare, po. Edhe si njerëz. Po. Ne pothuajse edhe flinim mi dosjet, nuk arrinim edhe të që të shtypnim gjitha materialet, gjitha gjërat që ashtu çfarë duheshin, sepse ishim shumë pak vetë në përballë një sektori shumë të gjerë. Në 61 shkova në diplomat në Paris, sepse në përgjithësi, domethënë, zbulosit kanë atë mbulesën më të mirë, është janë përfaqësi diplomatike. Sepse diplomacia ka qenur në fakt zbulimi më i parë që u pranua botërisht që të spionojnë njëri tjetrin. Edhe quhen ambasadat që janë dhe të mbrojtura nga ligjet ndërkombëtare, nuk arrestohen me prestime të ralla. Kështu që edhe mundësit janë më të mira për të vepruar. Duke bërë punën legale, si i thonë, punën diplomatike, do të bësh edhe punën tjetër. Cila ishte puna juaj legale? Puna ime legale, unë në fillim mora me sektorin konsulor, mora kolonit shqiptare në Perëndim. Kolonin shqiptare në Francë, bëm regjistrimet e gjithë emigracionit, kolonin në Amerikë, në Argentinë, në Zelandën e Re, në Australi, këto në Amerikë. E kishim si sektor, me qënë se akoma si shte hapur edhe misionin në Amerikë, me gjithë edhe misionin nuk ishte të drejtje të meresh kryesisht me kolonit. Me kolonin në Angli, do në ishin gjitha këto vënde. Deri në Egjipt, në Libi,
se kishte një pjesë të emigracionit që drejtohesh për andaj. Pra lëviznit në, edhe në vendet e tjera, imbulonte... Po, që imbulonte ambasada, do, ishte e ndarë. Atere ishim në përëndim, ishim Roma dhe Parizi. Po. Ishim. Dhe, pastaj, mas vitet sa djetë, u hapën tjerat. Dhe cila ishte ajo puna tjetër që të quhet puna e zbulimit? Puna tjetër ishte që unë duhet të kontrolloja tër veptarin kundër vendit tonë në këtë sektor që kisha. Do më duhet të gjeja njerës që të mi informonin mbi gjithë këtë veptari që ata zhvillonin. Dhe sigurisht nuk ishte e lehtë, por ishte e mundshme. Sepse shumë shqiptarë, jo vetëm ata që ishin adetarë edhe të në emigracioni ekonomik, por edhe nga taratisurit, shumë vetë mbas tradhtis Titos dhe mbas prishjes së marrëdhënieve me Bashkimin Sovjetik, domethënë i thirrën pak mendjes se e kuptuan që ky pushtet që ka ardhur në Shqipëri që po e ndërton vendin, se vërtet sukseset ekonomike ishin mjaft të mëdha. Dhe kështu, domethënë këta janë adetarë, këta i bëjnë për Shqipërinë. Dhe jemi ne të gabuarit. Bile pati dhe deri te Kolbi Miraka këta që thanë nuk e kemi mirë këtë punë, domethënë që të vazhdojmë me këto metoda të frikshme dhe të ashtu. Me gjitha të zbulimet e huaja, kuton, kishin planet e tyre, sepse ishte faza që lufta në vitet 60 dhe më vonë, janë dy fazat, që pa tjetër duhet së të përmbysëshin bloku sovjetik. Dhe në këtë luft ishte organizuar dhe ajo. Ata vepronin në anën e tyre, ne vepronin në anën tonë. Dhe arritim që të zbulonim shumë banda, që drejtoheshin informatorët, se filluan dhe burimet legale. Vinin si turist, si vizitor, kudon, nga perëndimi, edhe ne do jipnim edhe viza njërëve, se s'mu të kontrolloj e gjithë shka, kudon. Midis tyre ata fusnin edhe agent, fusnin kuadrë zbulues, filon gjitha që të mblidhin informacione. Cilët ishin bashkëpunëtorët tuaj, ose informatorët? Informatorë unë gjeta, sepse shokët e mi për para kishin tërhequr në bashkëpunim. Bashkëpunëtorë, dhe ne punonim kryesisht në bashkëpunim vullnetar. Nuk ishim ajtë pasur që të bënim bashkëpunimet. Pra nuk arini do t'i stimulonit financiarisht këta bashkëpunëtorë? Po nuk mundet edhe e njëta, është një arsye kjo, që nuk arin do të shteti do më të jetë e këtëm, por ishte edhe arsye tjetër, sepse ato janë të pasigurta. Ato mund të të fusin shumë shpejt në qërso kak. Kurse një njëri që është adetar, a e t'jep shpirtin, ka pse të ruhesh me të, sigurisht dhe e kontrolosh. Sepse në zbulim është ajo që pos kontrolove, ne s'kishim nga njerë besime dhe në këmishën tonë, kur i thonë. Do të kontrolojmë një shka që t'ishte e sakt, t'ishte e verifikushme, t'ishte, sepse zbulimi ka një detyrë. Duhet të thotë që përshemë, kjo është godë, kjo është pjatë. Pastaj se që bën politika, është tjetër problem. Zbulusi duhet të di të japi realitetin. Çfarë ndodh? Çfarë bëhet kundër Shqipërisë? Ne nuk punonim kundër asnjë vendi, edhe në Francë. Ne nuk interesohemi se ç'bën te Franca për veten e saj. Ne ndiqnim çfarë veprimtarie kundër Shqipërisë bën te Franca. Kjo ishte objekti ynë. Vendet e tjera të gjitha, domthonë, ç'bën te Amerika, ç'bën te Anglia, ç'bën e gjithë. Domthonë, e kishin fare të qartë detyrën. Dhe nuk jepim shkak për të që ata të keq kuptonin veprimtarin tonë se ne bënim një agresion kundër tyre, ndërhynim në punën e tyre. Qartë. Nuk ishte detyra jonë. Këto informacione ju i merrnit rregullisht në data të caktuara, në orare të caktuara, në vende të caktuara apo ishin në informacione që i merrnit në biseda normale gjatë festave të ambasadave, të misioneve? Gjatë ambasadave dhe në kontaktet me miqt. Po. Kur bënim punën, se un pastaj u mora në vitet 70, u mora shumë me kulturën dhe shtypin. Ishit atashe kulturor? Po, atashe kulturor dhe i shtypit. Po. Dhe do e mos kontakte në çdo pritje, këton janë... Ne gjithmonë kur venim, pregatisnim pyetjet që do t'ju bënim miqve. Po. Dhe atyre që i quanim e dinim se ishin armiq të tani. Po. Po, do e mos mund të bëq një shkëmbim, kur e bën pyetjen, do marrësh një përgjigje, qoftë edhe kur shfleta i, ose çfarë do thotë të gjitha. Por, pastaj, vërtaria tjetër ishte me bashkëpunëtorët, ishte shumë sekrete. Po. Duhet që të mirnim shumë masa sigurie për të mos vajtur në nësurvejim. Kishte një humbje kohë shumë të madhe, por ishte e domosdoshme që... Dhe atje pas të në rinim në takimet
kur merrnim materialin, se merrnim dhe materiale me shkrim, që ai e përgatiste, me qëllim që të mos u mbështim kohë. Pra, ja kërkonit me shkrim materialin, informacionin. Me shkrim, e merrnim materialin me shkrim, shkonim e siguronim në ambasadë dhe pastaj bënim bisedën e lirë edhe mbi ato që sqarimet e vështirë që duheshin. Edhe bësh edhe përgatitja aty për detyrat e ardhshme që do të mirë, do. Jepeshin detyrat, jepeshin gjitha. Ishte një punë e vazhdueshme këto, dhe takimet ishin periodike dhe në bazë të urgjencës problemeve. Keni pasur episode ose momente që jeni ndjerë ndoshta pak i rrezikuar meqense ju duhet të lëvizni të takonit bashkëpunëtorët e tjerë e tjerë? Ka mjaft raste, po një rast ishte më i rrezikuar kur unë kisha takimin me këtë Isuf Mullajin, Sufe Mullajin që kanë dhënë edhe është dhënë edhe emisionet me të, që ishte bashkëpunëtori i hedhur. Po. Edhe u punova disa vjet me të. Në një nga takimet gjithmonë në Francë. Ishte, ai ishte në Belgjik. Po. Në fillim ne nuk takoheshim në Belgjik sepse nuk kishim hapur ambasadën, por kur u hap ambasada pastaj shkoja edhe në Belgjik, Hollandë, ishim të lirë për të vizituar. Po. Dhe ai vinte në Francë. U takuam dhe në kohën kur ne do të largoheshim, një i arratisu që njifte atë dhe jo mua, në na pa, për fat e pikasëm dhe ne, dhe vrapuam vëndin e njithni mirë, dhe u futëm në metro. Kaluam në daljen tjetër dhe ishte stacioni autobuzit. Për fat, sa dolem neve, doli dhe autobuzit dhe ikëm, nuk në kapi, po mua nuk më njohi. Këto informacione që ju mernit, ku i transferonit, ku i qonit? Dhe cila ishte mënyra? Të gjitha i peshin me shkrim. Çdo gjë me shkrim. Edhe gjërat më urgjente i peshin me shifrë. Po. Por pra me post, i çonin me post. Gjithmonë vinin korrieret dhe mirnin postën. Po. Posta bëshe filmuar. Edhe në rast të rreziku që kapeshin korrieret apo ndodhin trazhira, ndodhin gjë. Ata kishin detyrën që ato ti dignin filmat. Po. Duke hequr ato këton, bësh i pavlefshëm. Dhe ku i postonit? Cila ka qenë adresa? Adresa ishte në qendrë zbulimit. Në qendrë drejtorisë zbulimit politik. Që në atë kohë kanë qenë disa drejtorë, besoj. Unë kam filluar punën me Zoj Themelin, drejtor. Po. Edhe Dimitër Gjoni ishte kryetari degës. Po figura të tjera të larta, kanë qenë, si të thuash, njerëzit me cilët ju keni mbajtur kontakt? Ne kishim në Shqipëri. Në Shqipëri. Ne kishim lidhjen, si thonë, vertikale. Po. Dhe më thonë, punëtori operativ, zbulusi, seksionit, kur ka, ku thonë, kryetari seksionit apo zvënësi i tij, kryetari i degës apo zvënësi i tij, edhe zvënës drejtori, drejtori, ministri. Po. Nuk kishte hallga paralele. Çdo gjë raportohesh vertikalisht. Kontaktet të drejtë për drejta me ministrin, keni pas? Pa tjetër, si pas problemeve, kishte raste që duheshin pregatitur planet, se ne i bënim propozimet me shkrim të gjitha, dhe pastaj për të parë ndryshimet, për të kuptuar më mirë idet e këto, do më thënë edhe drejtë edhe me ministrin. Në 35 vjetë në kam punuar me Kadrias Bejun. Po kreu i shtetit, Enver Hoxha, a mbante kontakte ose më sakti, i merte informacionet tuaja? Enver Hoxha merte çdo informacion. Po. Dhe dëshmia ime se unë nuk e kam takuar sa isha në zbulim me Enver Hoxhën, vetëm në 6 jetën kur erdhi Torezi që shoqërova Torezin. Dhe herë tjetër dhe unë nuk jam takuar me të, kështu, as për të folur, as për të... Por, në shënimet që a i vinte, në materialet tona, ishte e qartë që a i shikonte gjithçka këtu dhe miratonte, ose jo. A keni vënë në këto marrëdhënie që informacionet që ju ja çonit ministrit, ose të mos jenë transferuar në mënyrë korekte, ose të jenë trajtuar me një tjetër sy nga Enver Hoxha, sepse dhe a i mund të ketë pasur, si të thuash, njerëzit e vetë? Nuk ishte vetëm trajtimi nga Enver Hoxha vetëm këto. Është një proces që se cili ka një njohje të caktuar, po. Një horizont. Dhe në këtë horizont a i
varet sa seriozisht e ka asimiluar gjitha ata bashkëse. Sa më lart të jesh, aq më pak mundësi e ke që të njohësh informacionin atë brumin e nevojshëm. Po. Kupton? Dhe harron gjëra. Por ndodhte që ne jepnim të dhëna dhe i quani të pabesueshme. Për shembull, unë dhash një herë një informacion, një grup balisësh edhe legalistësh vajtën tek De Gaulle për të takuar De Gaulle. De Gaulle nuk i priti, po i priti shefi i kabinetit dhe unë e dhash informacionin. Mirë, po në atë kohë Enver Hoxha sinonte të lidhesh me Francën, të krijonte një dritare tjetër, domethënë, që De Gaulle nuk i përgjigj. Megjithëse De Gaulle e quan të guximshme dhe përkrahte guximin e shqiptarëve për të qëndruar Amerikës, por nuk mund të bëhesh aleat me ne, ku do të thotë, e qartë, për të pozicionin që ka Franca në botë. Dhe Enveri e quajti një informacion që i prishte punën. Po. Po, megjithatë un arrita të marr arkivin dhe të dokumentoj, kupton, që kjo ishte shumë e vërtetë. Dua të qëndroj edhe në një ngjarje tjetër. Aty nga vitit, nga fillimi i viteve 70, sipas një burimi të zbulimit shqiptar, flitej që një nga bashkëpunëtorët e Enver Hoxhës, një nga bashkëpunëtorët më të afërt, përjashto Mehmet Sheun, për cilin u fol më vonë, ishte agent ose ishte një nga personat e agenturave të huaja. Bashkëpunëtori që ka sjell këtë informacion tek ju, mbas pak kohësh është gjetur i eliminuar, është vrarë. Mendoni që është një koincidencë, një rastësi? Problemi është ky që në të gjithë historinë e socializmit shqiptar dhe të luftës zbulimit shqiptar dhe të kundërzbulimit shqiptar, të dhënave janë marrë nga brenda dhe nga jashtë, ka patur të dhëna që vinin në dyshim edhe bashkëpunëtorë të afërt të Enver Hoxhës. Po bëhet fjalë për një bashkëpunëtor i cili është eliminuar mbas pak kohë. Bëhet fjalë, kupton, po Enver Hoxhës i jepesh një kopje. Nga ata që e dinin dhe nuk e dinin shumë veta. Dhe këto i administronte vetë Enver Hoxha. Se çfarë bëri Enver Hoxha me këto e di ai. Ne e kishin të ndaluar në bazë të platformës të sigurimit të shtetit, e kishin të ndaluar që ti edhe ta përmendim edhe ta thoshim edhe në shokët tanë një gjë të tillë. Por ka ndodhur që ai person që dha këtë të dhënë pas një kohë u gjeti vrarë. Ishte një bashkëpunëtor shumë potencial. Ku u gjendi vrarë? Atje ku banonte. Në Itali? Jo. Për mua thash nuk është rësi, por do t'i lëmë vetë ca gjëra që t'i zbuloj arkeologjia e zbulimit. Arkeologjia e zbulimit. Do, janë në dosjet sekrete që do t'dalin. Dhe është më mirë të mos i themi ne, po. Kuton, po t'i hapë tapen arkivat, edhe atje do jenë shumë të qarta, shumë, kuton, të dokumentuara. Ka pasur episodet të tjera që ju shihnit reagime absurde ose reagime të çuditshme nga udhëheqësit kryesor. Na ndodhte, sidomos kur jepnim të dhëna për persona të veçantë, si agent të huaj, po. Dhe të dokumentuar. Ndodhte që ka pas raste që në vend që ne prisnim që do të mos mireshin masat, siç mireshin për këto, edhe për mua po të ndodhte rasti do mireshin masat më njëherë. Po ndodhte që ndonjëri edhe mund të ngjitesh. Sigurisht ne nuk kishim atë pamjen e përgjithshme që se çfarë ndodhte, po ka arsye që mund të bëheshin këto gjëra. Për mua mund të rekrutosh edhe mund të ngjitesh në shkallë, do që ta interesosh që ai tjetri kupton të ngrësh si thua nivelin e përfitimit në atë që quhet loja e difisht apo e shumë fisht. Don këto jashtë janë. Ose në një rast ndodhi me kryengritin e Spaçit. Unë dhash një të dhënë që
para 6 muajsh që diçka do të ndodhte me një burim nga të dalur nga Udba, sepse Udba kishte që dërgonte bashkëpunëtor dhe kishte lidhje. Do të thonë që drejtonte fijet. Dhe kur vetëm u besua vetëm kur ndodhi. Edhe zëvendës ministri tha, po ne kemi patë para 6 muajsh. Si e shu. Do të thonë një negocim. Një negocim e pabesueshme, po. Si do të merresh nga kaq larg një informacion shumë i thjeshtë. Ose kur u arratisën një grup rreth 17 vjetë nga liqeni Pogradecit. Po, unë e dashme kohë. Po, ndodhi që u bë një lojë pozbulimi, duke është arratisësh dhe një tjetër në atë grupin e këtyre. Po. Mirë, po përfundimisht në fund një nuk u morën zbulimit ton. I zbulimit ton, po, po. Tikte me ata. Po. Po jo të lejoheshin 17 vetat. Po. Ose sa ishin ata. Dhe. Po. Kështu që një gabim teknik do ndodhë gjëra të tilla. Në luftësi përse, luftësh. Po. Në momentet që shteti ynë deri diku u fuqizua, filloi dhe zbulimi të fuqizohet nga pikpamja jo vetëm teknologjike, po edhe financiare, që ti mbante bashkëpunëtorët e saj me pagesa ose ti stimulonte në mënyra të ndryshme. Filloi, por ne kishim një problem këton, sepse dojmos duke u forcuar lufta kundër Shqipërisë, duke u ashpërsuar, dojmos duhet të mirëshim masa që dashu. Edhe u dërguan edhe grupe edhe një grup tjetër në Bashkimin Sovjetik, po ai nuk mbaroi sepse u prishën marrëdhëniet. Edhe nga ana teknike u morën edhe masat edhe duke përdorur edhe mikrofilmin e mjetet e tjera që ne morëm në fillim nga sovjetikët, bën përpjekje më vonë pastaj nga kinezët, nuk dhan teknikë operative. Kupton, kështu që filluan pastaj të gjenin burime, të blenin vet në tregun siç perëndimor, ku pleksen interesa tregtare, mafia, zbulime, të gjitha këto, për teknikën e avancuar të kohës. Pra edhe mafia, pleksen... Të gjithë është... Mafia bile është paraprin teknologjinë, në të gjitha këto. Se shtetet nuk kanë, mafia ka paret lirë... Përsa e përket aparateve... Pra aparateve, të teknikës. Buxhet të caktuar, kishit ju për të mbajtur bashkëpunëtorët? Pa tjetër, kishte një buxhet, por ne ishim më shumë u jepim nga një shpërblim. Edhe udhëtimet kur i thirrin nga Amerika, për shkak të vinte nga Amerika e në Evropë ose të vinte nga Anglia, të vinte nga Suedia, të vinte nga të themun nga një vend tjetër, nga Greqia, të takoheshin në Paris, apo nga Gjermania, këto, do e mos duhet të paktën minimumi ishte shpenzimet e udhëtimit dhe të qëndrimit. Po. Do e mos do hante dhe indirekt një darkë dhe nësi që e bënim ne, po ishim të... Po honorar të caktuar? Edhe honorare në bazë të punës. Po. Kishte një shpërblim për punën e... Të cilin e përcaktonit ju? Po, e përcaktonim neve në bazë të... Informacionit që silte. Informacionit të vlerës që a jitë. Në një episod, për shumë, mund nga kujtoni që ju bashkëpunëtorët i keni stimuluar bje fjalla për një informacion të caktuar ose për të bërë një punë të caktuar? Kuptohet pa dekonspiruar emra. Problemi ishte kur ne donim për shembull të mirnim një dokument nga një arkiv. Ne do e mos aty shpenzimet do të ishin më të mëdha. Dhe në një rast unë kështu bëra do. E mora bashkëpunëtorin, biseduam si do ta bënte. Personi që do t'ja mirnim arkivin ishte një njeri që armik, kishte vrarë shumë nga bashkëpunëtorët tanë në Kosovë. Ishte shqiptar? Ishte shqiptar, po. Kosovar, që qitemi se të një. Po. Edhe ishte një njeri që nuk ishte budola, ishte akoma me sobur, kështu i fuqishëm. Dhe arritja që me bashkëpunëtorin të gjenin pikën e dobët, ishte pija. Edhe unë i thash të hollat, i thash bën e zurzull, edhe në Paris ndodhi kjo, dhe çoje në një vend atje ku dritatet e kuqe, ai dhe të merret atje me punën dhe ai merri çelësat dhe vajti në shtëpi në lagjen e dritave të kuqe. Mori çelësat, vajti në shtëpi, nuk ishte shumë larg. I mori të gjithë materialet. Vajta i filmova të gjitha. Ja ktheva atë dhe ja dha. Ai pati një fije dyshimi, po ishte turbulluar ai shumë sa nuk
E kishte Zërviski. Ka pasur zbulues shqiptar që janë dekonspiruar? Ka patur. Ka pasur raste. Ka patur raste, kemi patur një rast në Paris, kemi patur në Rom, kemi patur thonë. Po jo me pasoja të rënda ku. Prandaj gjithmonë kur tërheq një bashkëpunëtor në për të punuar, duhet është ajo periudha e provave të mëdha. Dhe gjithmonë ai është në provë deri në fund. Domthonë derisa vdes ai është në provë. Se mund të marrësh vesh edhe kur vdes që ai ka qenur në lojë të difisht, kupton? Po me punonjësit shqiptar çfarë ka ndodhur? Me punonjësit shqiptar nuk kemi patur dështime. Domthonë në zbulim ka qenë një rast të vonë që njëri u ratis, po nuk ka patur raste tradhtie. Qartë. Sepse për zgjedhja e tyre ka qenë shumë e mirë, shumë e fortë. Meqense ju keni qenë në Francë, ka disa informacione sipas të cilës një nga njerëzit kundërshtar të Enver Hoxhës, që ka qenë aty emigrant, Sadik Premte, ose Xhepi, siç njihet ndryshe, ka qenë, si thua, një nga objektet ose objektivat kryesore për t'u eliminuar. Është e vërtetë? Unë nga gjithë historia që kam studuar, që kam bërë dhe librin, dhe nga gjitha të dhënat e zbulimit, qofte edhe mësimore, qofte edhe nga vetë Mehmet Shehu, ka Kadria Zbiu, Isni Kapa, që kam biseduar gjërat hapur, ne nuk e kishim, sepse Enver Hoxha kishte dhënë një direktiv që unë e kam përshëndetur dhe në shtyp. Kam botuar, kur botova dhe për ato. Ai ndaloi aktet terroriste. Pse? Në qofë se ti vret, mund të abësh planin të përkryer, po ki plan mund të dështoj për një gjë fare të vogël, si i thonë prishet dasma për një limon. Prandaj, kishtë drejt që ne nuk u morëm me terror, kundër armiqve tanë jashtë vëndit, kuptojemi. Brënda pasaj e kishtë vetë ajndore, kishtë gjyqi, kishtë tjetër problem. Kishtë gjyqet populore që vetusia organet gjitha që mereshë. Kështu që Sadik Premtja, vërtet ishte një armik, po ishte një armik i neutralizuar i partis. A i bënte pjesë me anarkistët grek, ata e përkrahnin. Sadik Premtja mori librin kur themelua partia dhe e mbante në nësjetu dhe u thosht atire, ja që thotë e nveri, mburej, thotë e nveri. Unë e kam njohur edhe direkt Sadik Premtën. Meresh me punën e ti, nuk meresh me vërtari më vonë, vetëm anë politike. Duhet kënë qënë të interesuar për rëzimin e pushtetit komunist, kuptojt që ka qënë familia e mbretit Zog, e cila ishte në emigracion. Ju besoj se keni pasur informatorët tuaj rreth oborit ose rreth kësaj familje, dhe nuk e di se sa keni qënë të informuar për eliminimin, si të thuash, të kësaj figure, por qofte edhe për ato mjetet që përdorte familia për të mbështetur reakcionin në Shqipëri? Nuk janë bërë plane për të eliminuar pallatin mbretëror ose zogun. Nuk kishte, sepse ai që i eliminuar, vetë aleatet e ti, amerikanët, englezët, grekët, italianët, nuk e vunë më në veprim. E vunë në veprim vetë me bandën e Zënel Shehut, që i morën mendimin e ti, që u përkatit nga e, që u vunë në shërbim të atyre, kupton, dhe ai filloi. Kishte mbetur gjithmonë në planin e organizimit, në planin e propagandës Zogu. Kishte krijuar partinë e tij me Abaskupi në krye, legalitetin. Edhe kaq ishte vërtetëria e tij. Pavarësisht se ajo kishte psuar dhe ndarje, përçarje, të gjitha këto, kupton. Kështu që ai ishte në atë vend, dhe ne s'kishim pse. Por ne doemos do ta kontrollonim se ç'bënte. Dhe ne ishim në arkivin e Zogut. Ishim në oborin e Zogut. Ishim në ata që i përgatisin edhe gjellën Zogut. Ishim dhe në njerëzit e afërt edhe të mbretit Leka Zogu, kupton, masi mori atë veptarin e tia, do e mos do të ambani një sy atje. Edhe kur ai filloi në veptarin e tij, konsideroj si rrezik dhe a financoj shumë për të marrë informacion rreth veprimtarisë të tyre? Financoheshin, të gjitha këto financoheshin, këta nuk kishin mundësi që të financonin vetë veptarin e tyre, asë një veptari. Bile edhe gazetat me zi në zirnin, në qo se nuk financoheshin nga zbulimet e huaja, espe dhe ato policore. Po Leka u implikua në bandë gjithë Mustafës. Në që mënyrë? Ai u implikua sepse ai ka bërë në Paris një deklarat agjensive franceze që e kishte inkurajuar të hydhin të në Shqipëri.
I kishtën që është një vetvrasje, por e mbështeti hyrjen e tij në Shqipëri. Domethënë e mbështeti nga pikpamja propagandistike, politike, jo nga pikpamja politike. Po. Nga pikpamja politike. Por këtë e anulloi mbas një dite. Këtë deklaratë e anulloi pastaj dhe u bë dhe një njoftim gjithë grupeve të legalitetit ku do që ishin. Kjo edhe kjo bëri bujnë atko. Më thatë që keni punuar për një kohë të gjatë me Kadri Azbiun. Mbasi u dënua Kadri Azbiu dhe grupi ti, me juve, çfarë ndodhi? Me neve ndodhi ajo që na erdhi në qikradha. Dhe erdhi në kuptimin që Enver Hoxha gjikoi që ne ishim njerëzit e tij dhe duhet të më njanoheshim, dan nga dal. Kështu që unë e thithja gjendjen, e shikoja domun nga qëndrimi që mante ministri që sollën. E shikoja që nuk ishte në atë normalitetin e marrëdhënieve dipalshe. Megjithatë, kisha një farë përvoje, kjo isha mësuar me gjërat e vështira, edhe nuk i jepja në një shkak, në një gjë. Dhe me njëherë, sa erdi banda e Gjetet Mustafës, me cilën unë punoja, në hoqën me njëherë, mbas që u arrestua dhe ai personi që mbeti, bashkëpunëtori ynë, dhe në hoqën, edhe më quan për të dhënë mësim. Pra ju larguan nga misioni i zbuluesit. Mua më bëri mirë, sepse u ul gjithaj tension të rjetën, kupton, u qetësova, edhe fillova të merrem me letërsitë, merrem me botimet, merr shkrime, përgatis libra që i kam botuar dhe kështu. Si kanë qenë marrëdhëniet tuaja me ministrin e ri, le të themi, mbas Kadri Azbiut? Ishte normale. Ramet pas se ai vdiq, kupton. Në fillim ai u tregua, si themi ne ata fshatarët e zgjuar, po dinak. Donte sepse s'kishte punuar në zbulim dhe donte të thithte nga neve sa më shumë. Edhe mirëpriste çdo gjë ose çdo këshill. Pastaj mbas një periudhe e pashë që filloi të si duket ja mori dorën vet, edhe s'kishte nevojë për neve. Duke gjykuar gjyqin që i është bërë Kadri Azbiut, atë proces, mendoni që Enver Hoxha e konsideronte atë si një armik, në kuptimin një armik potencial, por edhe njerëzit që kishin punuar me të i shihte si armiq, apo ishte ndoshta dikush tjetër që ndikonte në vendimet që merrte diktatori? Për mua, në ato momente, në atë kohë, Enver Hoxha nuk ka besuar në gjithë kohën nuk ka besuar në zbulimin e shtetit, në zbulimin politik. Unë kam shumë raste që Enver Hoxha ishte një person që ai besonte vetëm njerëzit që vinte vetë në shërbim të tij. Pra kishte disa njerëz që punonin për të. Kishte ata njerëz që ata ishin të besuarit. Po. Ne ishim mund të besoheshim kur ai e gjikonte që vërtet ishim material, po dhe mund të vinte ndyshim. Sepse edhe situata ishte shumë e rëndë, ke parasysh lufta edhe mashtrimi midis dy bllokeve, lojrat që bëheshin ishin të thella dhe të ashpra. Kështu që ata mendonin, pastaj sigurisht mund të kesh siguri gjithmonë në njerëzit që ke. Bile Enver Hoxha në vitet 70 përdori sistemin në zbulim, sistemin që ne të shkonim në veprëtarinë tonë, dy veta. Që ishte edhe për një vetë kontrol me njëri tjetër. Mirë po, ishte një sistem që e gjeti keq. Dhe unë e kundërshtova që në fillim. Sepse ishte ideja ti pra? Këtë ide. Bëri një raport direktiv që në avuri disa kufizime. Për të marrë një shkrim sekret në një kasafort, duesh të merje miratimin e ti, e tjera. Këto, duke vajtur dy veta në një vënd, në një takim, njëri të ruante dhe tjetëri të bënte punën, a i personi tjetër që mbetesh pa punë, do më si i thonë hantemiza, sepse do vinte vërdalë, ose do rinte në kafe, ose do priste, sa do priste. Në Paris është sistemi që pi një kafe gjysmore, pas gjysmore, ose duhet paguash prapë të marrë diçka tjetër, ose duhet t'ikësh.
Dhe nuk mund të rrish kështu, aqë më të e për që jenë diplomat që njifesh që ke... Kështu që ishte një gjë negative mjaftë. Dhe unë besoj se aji nuk i logariti mirë të gjitha të dhenat që ishin, nuk i shoshiti dot. Dhe ishte shumë e vështirë që të shoshishtje gjithë shka që jepeshin. Sepse ne kemi patur edhe të dhenat që jepnin mashtronin. Zbulimet e huaja ishte një detyrë e tyre, këtë mashtronin dhe jepnin të dhenat të reme. Informacionet e gabuara, dhe më të tjera. Që kishin një farë, gjithmonë një informacion i gabuar, duhet të ketë diçka të vërtetë të brenda, së ndryshe është i pabesueshëm. Kështu që ta bën mendjen dhallë, sepse do rrish të vrasësh mendjen çka ka dashur thot, ose cila është e vërteta, është kështu apo s'është kështu. Do hy në një rrugë shumë të vështirë dhe për ta verifikuar është shumë e gjatë. Gjatë kohës që ju keni qenë jashtë shtetit, a koordinonit edhe me zbulimet e tjera të huaja? Jo, me asnjë zbulim tjetër, vetëm me zbulimin tonë. Po. Zbulimi pasaj, drejtoria jonë bënte koordinimin me bashkëpunimin edhe bashkëveprimin me kundër zbulimin, po kundër zbulimin tonë. Më përpara, para prishjes me Bashkimin Sovjetik, ne shkëmbemi me informacionin. Po kjo nuk do të thoshte që të shkëmbenim dhe bashkëpunëtorët. Bashkëpunëtori ishte personal i shtetit, ishte njëri i besuarit dhe s'kishte pse arsye, sepse ne shkëmbenim informacionin. Ajo që duhesh, në qofë se ata kishin informacion për Shqiprin, në jipnin, qofë se ne kishin më jipnin. Dhe ne kemi dhenë, unë vetë kam bërë raporte që kishim të dhena, sidomos për mërgatën e vëndeve të lindore, kishim mjaft informacion dhe e shkruanim, e përpunonim dhe u jipnin të gatshëm. Ju jeni marë, me qenë se më përmëndët mërgatën lindore, ju jeni marë gjatë me edhe me atë që quhet mërgata shqiptare. Po, mërgata politike. Unë në libër tim e kam quajtur mërgata politike. Po. Vetëria sekrete e mërgatës politike shqiptare, 24-90. Ju keni qenë në Francë, ndërkohë që ka pasur dhe dy incidente në ambasadat tona, në Romë dhe në Paris. Janë hedhur disa bomba. Cili është roli i zbulimit lidhur me këto incidente? Në vitet 69-70, unë filloi ai sulmi frontal kundër kampit socialist dhe aktiviteti i emigracionit reaksionar shqiptar u gjallërua shumë, që të bëhesh më e besueshme kjo luftë, filluan të merreshin me neve ambasadat. Dhe na hodhën bomba në Romë, në ambasadë edhe në Paris. Tani sigurisht ne nuk mund të rinim që të prisnin bombat edhe atje kishte edhe familje që banonin, kishte edhe fëmijë. Ata dilin nga qoshi e rrugës atje me bazuka i binin dhe iknin. Policia i kishte në kamera dhe nuk i kapte. Njëri nga ata ishte të njohur për neve, i zbërthyem kush qenë, dhe qëllimi i kryesor ishte që t'i kapni kur t'futesh në Shqipëri. Dhe njëri t'ja mori mendja që bëri trimin që do vinte në Shqipëri. Ishte Abdul Banushi, Ramet pas që ka vdekur dhe një sfundi. A i kishte arë disa herë në Shqipëri. Edhe vazhdonte me këto. Planin një nga planet e ti ishte që të hithte në erë buset e Leninit, Stalinit në Tiranë, po pse jo të vriste dhe në Enver Hoxhën në tribunë, ku bësh tribuna ishte paradajti. Mirë po, ne morëm vesh, edhe dhamë të dhenën, që e dinim që a i diku në Shalvare kishte një bazë të sigurt. Por nuk u zbulua baza. A i në fakt ati kishte ardhë, kishte bërë dhe në fesën e majit. Dhe kishte bërë përpjekjes, si që ma tregon më vonë, kishte bërë përpjekje që të dilte në balkonet e Shalvareve, edhe të gjuante. Mirë po ajo ishte bërë garth, kudos, e paqës ishte pa mundur asë një mundësi, dhe mbi bazën e kësaj të dhënë edhe këtire veprimeve, u spostua edhe ajo tribuna, dhe më vonë u bëtë të kryeministria. Pra, në fillim tribuna ishte tek Hotel Dajti, kur bëheshin paradat. Më pas, u spostua tek kryeministria. Dhe kjo ka qenë një nga arsyet? Ishte një arsyet që ishte me mbrojtur atje. Po. Tribuna. Se të shi që më durit bëhen, kolaj. Në basë ju arestua në 74-ën, ishte në Burgë, dhe unë i shkoj në 79-ën në Burrel. Thashë se do të ketë vënë mëndë ki njeri,
kam bërë dhe një shkrim, bile se ju përgjia polemikës tia. Edhe bisedova me të, thash se ki njëri 60 vjetë në burg, ka me duar diçka do në që më base, ishte shumë, qelia ishte shumë e ngusht. Do shta, edhe mund të edhe në base ka vënë mënd, një bashkëpunëtor. Po ka vënë pak mënd, thash. Po. E dyja që nga fshati që ishte, koka ishte shumë e fort do, ishte shkëm. Edhe fshatë, shkëm, është... golemi, ishte shkëm... Golemi Gjirokastrës. Gjirokastrës, po, po, ishte shkëm i fort. Po. Nga ata të shkëm të zinj që nuk kanë as dinamit. Se ashtu ishte vërmëtarje ti. Edhe në basi biseduam mirë, me qënë se kuqi dhe golemi jemi shpinë në shpinë në malë, malin në ndanë. Edhe ai e mirë priti si ta kemë kështu edhe... Ato, e i tregova dhe unë pastaj që një episod nga koha kur ai hidhin bombat. As 1 kilometër nga ambasada, këta këshin bërë një mbledhje në një hotel. Për këto punë. Në atë mbledhje në 10 veta, unë kisha 2 veta që ishin brenda. Edhe i morën vesh se çfarë mendoni këta. Dhe ja thash këtë fakt. Ai u habit si ishte mundur, tha. Po i thash, kjo ju ka marrë me qafë juve, donë, që se keni kaluar mendjen, se vërtet ju jeni shqiptarë dhe jeni të zgjuar, jeni trima. Po jemi dhe ne ca trima, basi se jemi se ju, po jemi diçka ku. Po. Edhe i thash, këtë duhet ta mendonit më përpara se ta merrni këto veprime. Ai shkroi pastaj në një intervistë që bëri, tha që merdhi atje, tha dhe un tha, edhe i thash, po sikur të bëjmë një lojë ne, i thash. Edhe ti të marrësh pak ajër. Edhe 100 herë të më nxjerrësh këtej ti, tha. Un do bëj të njëjtën gjë prapë. Ai ishte i bindur për rrugën e tij. I thash, po vazhdo, mirë je këtu. Grati se ke ushqimin, i thash, mbase ke gjiftot, po. Puna jote. Un të jap një mundësi. Po, jo me ato mundësi që ke ti. Po. Ta bëjmë, thash, si buri burit. Se përderisa jenë nga i fshatë edhe një themi mirë. Ju përgjigja për këtë replikën që bëri. Edhe i thash, a i ishte i dënuar, s'kisha që dënoja më, s'kisha pëse ta vrisja më. Dhe në fakt, unë nuk e relatova që a i nuk pranon, edhe kaq. Po. Ishte i mbillur. Keni pasur mundësi të atakoni mbas viteve 90? E takova dhe kam pirë shumë herë kafe me të. E bukura e tij është që më tregoj të histori do në pa, por me një kusht. Që nuk pranonte që të dëshmonte se ishte i dërguar nga CIA. Po. Sepse CIA i thoshte, ti do veç, edhe po uvrave dhe po shpëtove, ti përpiqu të shpëtosh se të mbrojmë neve këtu. Po atje nuk të mbrojmë ne. Po. Dhe nuk do të thuash që të dërguam ne. Kjo ishte kategorike. Do të thuash që veprojmë vetë neve. Jemi ne të fronti pra, i rezistencës. Nuk e ka fronti pranuar në asnjë moment që ka qenë i dërguar. Në asnjë moment nuk duhet pranonte që ishin të dërguar dhe të financuar nga amerikanë. Dhe nuk i dhanë të holla, kishte rreth 75.000 dollarë të depozituar për shërbimet e tij. Po. Nuk ja dhanë. Nuk e lanë të shkonte as në Amerikë. Mendoni që këta njerëz që kanë pasur plane të tilla mund të kenë qenë edhe plane individuale në momente të caktuara ose projekte individuale dhe jo të financuara ose të ideuara në zyrat qendrore. Për mua që një njeri të ndërmarrë veprime të tilla është jashtë logjikës normale. Po. Do të thonë pa një mbështetje çto bënte një njeri? Këtë do bënde me vete, ja bëri dhe një, ty, tre. Mëtej, nuk mundet. Pa një mbështetje dhe pa një logistik, mbrapa vije, një mbështetje politike, nuk vete. Sepse gjithsesi është një rrezik shumë i madh që nga një apartament tek shalvaret, të kryesh një atentat tek tribuna për balë, një individi vetëm. Shikoj, nga... tepër kur dihet që në paradat e tjera kanë qenë të organizuar gjithë forcat ushtarake, gjithë policia. Me sa di unë, zbulimet e huaja kishin tentuar të bënin atentate me rolës edhe me veturë. Të dhëna konkrete, me njërës që ishin vënd të kryen i këtë detyrë, por nuk e arritën dot. Po këtu ishte një mundësi që dhe mund të ta bënte, të qëllonte dhe tikte. Sepse kupton ishte në një vend pak a shumë neutral dhe nuk e njihte njerëj.
Mund të më thoni disa shifra rreth njerëzve të cilët kanë punuar për zbulimin shqiptar? Këto shifra janë mbeten akoma sekrete dhe unë nuk jam në gjendje që t'i jap një shifër të përgjithshme sepse nuk kisha, unë isha një sektor. Sektor të tjerë se cili kishte fshetat e tij, po nuk kishte pak. Ne ishim të detyruar që mundësitë e mungesës teknikës edhe të financimit ti përballonin me shtimin e bashkëpunëtorëve. Kështu që kemi patur në të gjitha rrethet domosdoshmë, edhe në rrethet e krerëve, bile kemi patur dhe drejtues të këtyre organizatave të emigracionit. Në antar të kryesive të tyre këto, nuk kanë qenë vetëm thjesht njerëz këto të rëndomt, antar të thjesht. Kështu që dinim dhe kontrollonim. Kemi patur dhe në rrethet diversantëve njerëz që ishin diversant, që i vëmë në bashkëpunim dhe që na dhanë të dhënat për bashkëpunëtorët e tyre. Siç dha edhe Etem Çakua, të gjithë të dhënat, kupton, ai si u thuash u zbërthye. Dhe pas këtij gjyqi. Pas këtij gjyqi dhe pa. I tregoi të gjitha. Po, kupton. por nga mund të dëshmoj për humbjet që ka patur populli shqiptar. Po. Në këtë luftë me bandat, që janë 45 deri në fund për këtë periudhë që po flasim. Ishin janë dëshmuar ta dheu 889 vet që janë vrarë në përpjekje. Nga këta 18 janë shpallur heronj, 20 janë gra, 94 janë oficer, 88 janë në oficer, 395 janë ushtar, dhe 302 njerës të thjesht nga populli përfshi pioner. Mirë, Zotja Sant, falenderoj që ishe sot një histori me zhurmës. Falenderoj të jore. Në vitin 1950, Orkestra e Radio Tiranës, Kori i Shtetit dhe një grup baleti bashkohen për të krijuar Filharmoninë. Sot, i ftuar në programin Histori me Zhurmues, është një nga pjesëtarët e atij fillimi të Filharmonisë, Zoti Benjamin Guraziu. Mirë se erdhët. Ju keni qenë një instrumentist i orkestrës së Radio Tiranës, që më pas kaloi në Filharmoni. Cilat janë fillimet e kësaj orkestre? Fillimet e kësaj janë më njëherë mas lirimit, kur u riorganizua Radio Tirana si radio, edhe kishte sektorin, seksion e muzikës aty. Ata riorganizuan me Turina dhe një orkestre tjetër që kishte qenë që në kohën e okupacionit. Me pakit me disa italiane dhe shqiptarë. Ajo orkestra simfonika dhe le forze armate i kanë tanë thaj. Po, me pjesa kryesore aty ishin besoj ushtari italian. Ushtari italian, aty ishin instrumentista profesionista, bile ka pasur dhe solista ndërkombëtar aty, ka qenë disa të mëj, disa kalibra. Ashtu. Ata ishin mobilizuar, po i kishin pronë në orkestër, edhe ata. Por kishte edhe element shqiptar në këtë orkestër. Po, atëherë ka qenë për shembull ka qenë Osman Banushi, kornist. Një kornist që akoma sot nuk ka ardhur tjetër si ai. Ka qi zoti ishte. Nazmi Maloku, një pluri instrumentist që zotëron të 3-4 vegla, violinën, violës i Bide Kovaj, ishte klarinetist, ishte oboist, ishte saksofonist, a i bënd të gjitha. Asta një Ali Kruda, një tjetër. Të më ishin nga banda ushtarake, që ishte, atëre ishte e Palatit Zogut, ishte banda ushtëris. Me më që se zgabohem, ishte edhe dirigenti, ishte një, ka qenë një qek, Çekoslovak ishte. Nëse. Këta do më thonë, me Turina të asaj, kalun në radio. Në radio. Më të miret, erdhen i prunë në orkestr, edhe ata i bëshin punën e instrumentistave. Gjitha të vepra me këta persone janë vu. Ta mamë orkestr e male shqiptare, u formu në janarin e 25-ës. Aty filloj ta mamë. Në Grumullon në vëndë e kënej, edhe fillova aktivitetet, thash një emision në javë, bëshim prova në mjes. Ditë premte ishte emisioni, më duke të mërami, gjysë më orë muzikë,
dhe këngëtarë tjerë. Sa element ka pasur në atë kohë orkestra e Radio Tiranës? Atëherë ajo ka qenë e vogël, as ke 40 nuk arrinte. Pra kanë qenë 40 instrumentistë? Po. Prutët se nga 40 si mund kënë qenë. Aty kemi pas edhe Baki Kongolin, që ose kënë johër. Muzikanti, po. Bile, edhe nga jetë edhe nga ka drejtu Bakiu, se nodhi kjo puna që ishte dirigenti italian, ikuj dirigenti italian. Kush ka qenë dirigent? Umberto Rampi, i kanë thanë atia. Iku aji, edhe ngeli orkestra pa dirigjus. Atër, Mustafa Kranti ishte violinë e parë, e kë vetë me iniciativën e vetë dhe me aprovim nga lartë, e mori drejtimin vetaj. Dhe që atëherë, a i filloj karjerën e vetë, edhe e majti orkestrën derisa, gati derisa ka vdekur, kur ka dalë pension. Pra, dirigenti parë, i filharmonisë është Mustafa Kranti. Kranti. Edhe me Mustafajn janë realizu pas taj veprat e mla, që i bunë gogje opera, janë bua operat mlaja, baletet, koncerte, njani mështetit, ishte shumë aktivitet të ka pas atërë. Jemi në lokalet e teatrit popullor. Pra këto ishin ambiente? Fazë e parë është aty. Aty pas taj, në fund i 50-tave ku dyrnë, kemi shku në Akademinë e Arteve, ku është sot Akademia. Kemi kalu atje. Gjithë opera ka kalu atje. Atje kemi ba opera të tjera, premierat, majat, bukra, shumë me shumë sukses. Deri sa pastaj, u kriju teatër, kjo Palati Kulturës, kalu më dhe njerë, ishte shpia e tretë për neve dhe mëhanë, definitivja ishte kalu më teatrin në opera. U krijuar si orkestra e teatrit, operas dhe baletit. U kriju këta vam orkestrë. Aty pastaj, aty jërën bëllë vetëm opera e balete, për koncerte më rrallë kështu. Atëherë, me që u kryu filharmonia, me prova intensive kështu, u vendosëm në fond data, këtë jonë, edhe programin është shalgoje me Majt Men, nuk e Majt Men. Majt Men vetëm një vepër që bëni buj, për atëherë ishte herë parë që një orkestrë shqiptare ekzekuton të një simfonit Haydnit, Joseph Haydnit. Ato janë me tri kohë, katër kohë, janë të gjata. Me prova intensive kemi bëllë edhe që faqen, po në atë salën e provove, aty në fund që është që thash, ajo bani buj, ishte herë e parë. Tek teatri popullor. Herë e parë, ishte pa po. Edhe ka zgjatë pas taj edhe kritika e shtypi, e ne u përmente vazhdimisht një realizim i madhë. E ishte në fakt një realizim i madhë, për herë të parë. Më tjetë për sritur disa herë. Dhe publiku, cili ka qenë? Kanë qenë njerës të pushtetit, apo njerës të fjesht të Tiranës? Ishte hyrje lirë, vinqin me bileta. Ato, mbremjet e para vinqin me autoritete, edhe me ftesa, me protokoll, por... Kurse pastaj ishte hyrje lirë, me pare. Ju kujtojt në një nga udhëheqësit që të ketë ardhur në shfaqje? Jo. Ata që i kanë qenë atëherë, ata që i kanë qenë duke fillu që nga Ever Hoxha, e dëri poshtë vinqin e ta. Herë vishin, herë zmjerë, vishin në njani ma pak, njani ma shumë, këtë jonë. Në gjëra që atëherë nuk këzistojshin, në kanë kalu kësu neve, asë dishëm që bo është në altë, ne ishim, si dhe të mos kur ishte puna në skenë, ne ishim në gropë. Edhe egziston edhe një batut për orkestrën, që u thoshte me shaka kështu atë, si në një anije, ku ekipajji ka ekipajsh që është lartë, që shërben e që komandon, edhe një është keqimëri, është në stivë. Edhe ne bëjshme ka, ne jemi atat stivës, jemi të qimërit, ata lartë janë të shërbimit. Edhe me fjallë tjera, që ka vazhdu kë histori, deri sa u kryu opera. Duhet ju pyes pak për biografinë tuaj artistike personale. Ju nuk keni përfunduar studimet si instrumentist? Unë kam kryer gjimnazin e shtetit. Po. Ashtu. Në gjimnazin e shtetit ishte lëndë komplementare violina. Ishte me dëshirë, kush donë të me marrë pjesë. Edhe si gjithmonë atërë edhe nuk u dinte, mund t'i në registru 100 veta ndoshta, po ta, kur kemi marru gjimnazin, kemi marru 8 veta gjithësajt, se gjithë janë eliminu, se shkojnë duhe eliminu ata. Se ju duke të kolaj atëre, po shkojnë bëjmë violinë. Edhe profesor kemi pas, profesor Naraqi.
Profesor Naraqi ishte dalu talent në Shkodër që me ko, ishte dërgu nga Zogu në Vjenë, se studiu në Vjenë, pasta nga Vjena ka shku në Pragë. Në Pragë ishte profesori ma i famshëm i kohës, Otakar Shevçik, i thënë, ka një historisë, ka një, a i ka shkru vepra për teknikën e violinës. Edhe aty ka studiu profesori juaj. Profesori Naraqi, që njifet në... Edhe aty nuk u dilte me diploma shtypura nga shte. A i jepte një vërtetim në fund. Dhe ju më keni thënë që keni vazhduar studimet për mjekësi. Kishim mend me ba mjekësi, me ba universitetin, u këthëm në verë neve, pastaj, u këthëm për pushime dhe betëm. Betët me që kapitulloj Italia? Kapitulloj Italia, atërë ishte pa mundër me vazhduar, edhe këshu. Pritëm që të vi vjetit tjetër, edhe vjetit tjetër fidhun pastaj bursa. Bursat ishin me vendim qeverije, jo, ishte fjallgoje me marë bursa. Bursat e para u morën nga Jugoslavët, mas prishës u shpërndanë pastaj, ca në Rumani, edhe Rumani, në Qeki, Bulgari edhe në Moskë, edhe në Bashkimin Sovjetik. E disa nga ata tanët shkun, për shemë o vjërën qëristi i parë që i kemi pas neve, Ymer Skenderin, që ose e keni Gjuzarin, a i shkoj një vit vetëm në Zagreb, pas ta i shkoj në Pragë, atje kam baruaj. Po instrumentistët e tjerë në këta orkestrë nga vinin? Shumica ishin diretantë që kishin studiu për qef. Që kishin baruar shkollat e Tiranës? Konservatore jo, shkollat në Tiranë, edhe sidomos Elbasani. Normali Elbasanit, nëzirë të mësusa që duhet dishin violin, duhet mësoshin violin. Ate e kanë mësu me Gashin edhe me... Ma vonë edhe me Baki Kongolin, ca kohë. Se dhe Baki ju ka shku student, ka studiu në Pavia, më duket. Edhe Mustafa Kramte një vite ka bo në Itali, pas ta janë këthyrë, e kanë vazhdu pas ta janë. Pra, si thuash, ju, instrumentistët e harqeve, keni pas dy shkolla, një profesor Naraqin dhe një e Elbasanit. Kam qenë gjenje ekonomike që kam bëmësime private me Naraqin, edhe me Rampin, për para me Rampin, pas ta me Naraqin. Edhe kam përparu, kam shku, kam arrit një farë nivelli, kështu. Edhe kër u kryu orkestra, pastaj ka ardhë një kone miqësis bashkëpunimit me Jugoslavët, ka nërë disa teknikë, disa instrumentista Jugoslavë këtu. E një nga profesore që erdhe ishte violist. Unë kam bëmë mësim me te, edhe Gens Bogdo, ki bëmë mësim me këte Miranovin, a im ka adresu ke viola mua. Edhe pastaj ikën ato si ikën, knowledge. Në basi u prishën mardënjet, në 28? Ata të tjeret pastaj, Ymer Skenderi, Gjendë Bogdo, të tjerë, shumë të tjerë, arritën me marë bursa, mund smolla jo e drejtë edhe, unë kam vërdu në radio, në orkestën e radios. Dhe ishim në orkestën e radios, në vetë gjithë aty. Por ndërkoj, ju morën edhe ushtarë? Pastaj shkohë ushtarë, shkohë parë në 29-shin, deri në fund të deri me një maj. Të 1950-ës. 50-ës, aty erdi urdhina liruan, u formu filharmonia dhe... Pra u liruat më për para, se të mbaron të shërbim mushtarak, me që se do kryo filharmonia. 6 mujë për para, në liruaj komanda e përgjithshme, erdi urdhina nga Beqir Balluku atere. Pastaj, qëpar vepra shvinde në skenë filharmonia? Filharmonia nuk pati shumë vepra, se s'pat ko me vu shumë vepra. Ta mamë që mbajnë mend, është Rusalka një, opera, edhe baleti Shatrivani i Bacisarajt. Bacisarajt si Fantan, mi thoshin ata. Asafjef, aktori. Edhe ajo pati sidomos baleti, pati shumë sukses. Se ishte herë e parë që u shifte balet me orkestër, me subjekt. Filharmonia e shtetit vunë në skenë për të parë njerë në vëndin tonë opera Rusalka të kompozitorit Aleksandr Dargomirski. Muzika
Vrnjen skeni kësaj opere dhe realizimi sa i me sukses shënon një hap për para në lëvizjen artistike të vendit tonë. Ishin fillimet, s'kishte dëfrimet tjera, shfaqet tjera, s'kishte atëherë. Atë televizori s'ekzistonte. Nga jashtë as shkonda zvinte njëri, vetë vetiu me materialet e vendit, me njerëzit e vendit, po u formun kuadrët e para, shkuën Moskë, studiun balet, sidomos disaj, Agronalia, që është sot numri një këtu, Zojica Hagjo, shkuën edhe disa këngëtarë, nga për atëherë ishin të rinja koma, disha, Avni Mulla, Gjoni Atanasi, Vendur Kici, gjithë këto janë ajo skuadra që shkojnë Moskë, e studioj atje. Kanto, në konservatorin e Moskës, edhe erdhën edhe ata, me të ardhur këtu, fillon përsta që faqet ma me bole kështu. Po përsa i përket formacionit orkestral, kë ka pas vazhdoj, instrumentistët kryesor? Kemi vazhdu kështu, ku me një koncert, ku me një gjarë, s'kishte gjatë, ama konkretës dhe s'kishte akoma njerës. Ta fillon përsaj, kryun erdhën, u futën pedagogën e për shkollat, fillon me darë kuadrët e para, e u shtu orkestra. Arriti 52 ka qenë, dhe 52 veta ka qenë atëherë. Po, besoj se muzika ka qenë edhe një tradit familjare juaja, sepse... Po, sigurisht, kishim një bazë që nga ke kushëri i pianiste dhe edhe ambientet vetë tjerë. Sepse kushëri Tonin Guraziu ishte një nga themelusit e shkollës i pianos. Ishte themelusit i pianos, po. Unë kam qenë kontakt me tekstu, dhe ishte ekzistonte nga forma e artit edhe muzikës atëherë. Orkestra juaj ka pas dalë në turne në atë kohë jashtë shtetit? Jo, vitet e para jo. U mërshin elementa, jashtë shtetit kanë dalë kur ishin festivalet e rinis. Kanë qenë festivalet nërkomtare të rinis. Vetëm disa për atyre kanë përfitu me shku. Juve personalisht keni qenë? Shumë vonë pas taj. Unë kam qenë dyherë në Italie, njëherë në Greqi. Kurse ata kanë shku edhe në Moskë, kanë shku edhe patën bëjnë një turne të madhe në Azi. Kinë, Vietnam, Kore, pëse nuk shoshin orkestrat maja jashtë. Ma te për kori kishte rëndësi edhe baletet, to bëshin buj jashtë. Pastaj ku erdhen këngëtarët, këta që maruan konservatorin, erdhen si solista, aty synohesh vetëm me realizua rolet e operas. Ishin aktor, këngëtar për opera, lirik që quen, opera lirika, tjetër gjë. Si mas aftësish gjithë cili, bani karjerin e vetë, u bandë famshën, avni mulla me të tjera të tjera, atërishë. Pra, si të thuash instrumenti, violina që ju mësuat, ju shërbeu një jetë? Pash, ajo proverbi italian, impara l'arte, mettere da parte, ajo i vlen gjithë kujtë. Që do të thotë? Mësoj ardhin edhe verem një anë. Zoti Benjamin, unë të falenderoj shumë për këtë bisedë, këtu në histori me zhurmues. Në 28 shkurt u hap në Tiranë konferenca e parë nacionale e inovatorëve dhe sulmonjësve të vendit tonë. Njerëzit më të mirë të industrisë, ndërtimeve dhe bujqësisë
janë mbledhur këtu për të çkëmbyer eksperiencën e tyre të punës. Në presidium u theqës të partisë dhe të qeverisë, novator dhe sulmonjës u theqësi i dashur i popullit ton, shoku Enver. Referatin mbi punën e sulmonjësve dhe novatorve e mbajti antar i byros politike të partisë punës, shoku Gogo Nushi. Duke vënë në dukje punën dhe sukseset e arritura nga ta në ndërtimin e vendit, ai i shtroi përpara tyre dhe gjithë klasës së punëtore detyra të reja për të ardhmen, për ndërtimin sa më shpejt të shoqërisë së re socialiste. Në konferencë folën mbi eksperiencën e tyre të punës Sali Vata, kryeminator në centralin hidroelektrik Lenin, aplikuesi metodës sovjetike në rradhitin e gërmave, linotipisti Fikri Vaqari. Muratori Negri Nikola, që përdor në kombinatin Stalin metodën Kulikov. Aplikuesi i metodës kafarë në çpimin e puseve Minela Sava. Ezma Petana, një nga më të dalluarat në fabrikën e këpucëve të Tiranës. Në konferencë folën inxhinierë sovjetik. Ata treguan mbi sukseset e novatorëve dhe stakanovistëve sovjetik dhe u bën thirrje pjesëmarrësve të konferencës që të përvetësojnë eksperiencën e tyre në mënyrë që edhe në fabrikat, ndërtimet dhe uzinat tona të arrijnë sukseset të tilla si ato të njerëzve sovjetik. Me duar trafike të nxehta e pritën pjesëmarrësit të konferencës fjalimin e udhëheqësit të dashur të partisë dhe të popullit ton, shokut Enver. Shok sulmuesa, novator, racionalizator që ndodheni në këtë sallë dhe shokët tuaj që punojnë në kantiere, kombinate, uzina, në ara, në kooperativa. Populli dhe partia ju don dhe ju nderon. Ushqeuni sa të jetë mundur më shumë me eksperiencën lavdishme të bashkimit sovjetik. Kjo eksperiencë na jepet nga specialistët sovjetik që s'lodhen kur, po janë në çdo moment të gatshëm t'ju mësojnë. I doni ata si shpirtin tuaj dhe i vini në jetë këshillimet e tyre. Mësoni prej tyre sa më shumë. Konferenca e novatorëve dhe sulmonjësve, në të cilën këndyje eksperiencë e punës, do të ndihmojë për të arritur sukseset dhe më të mëdha në ndërtimet, industrinë dhe bujqësinë e vendit tonë. Mira vetë mbushën rrugët e Shkodrës me rastin e festës tradicionale të karnavaleve, të cilat këtë vit u zhvilluan në mparullën për paqen. Largohuni nga Korea, kërkojmë përfundimin e një pakti paqeje, për paqen kundër nxitësave të një lufte të re, është shkruar në plakatet dhe parullët e shumta. Ky është zëri i popullit Shkodrës, zëri i gjithë popullit ton, i cili që ndron në vendosmëri në radhët e luftëtarëve për paqe. Si fantazma të zeza të luftës, kalojnë në rrugët maskat e shëmtuara të Trumanit dhe Churchillit, të Caldaresit, të Gasperit dhe Traftarit Tito, duke ngjallur ndjenja urrëtie dhe përbuzje. Karnevalet kanë një manifestim i gjallë i banorëve të Shkodrës për paqen kundër nxitësave të një lufte të re. Edhe sonte do të flasim për sportin, por do të flasim për fillimet e basketbolit. Për këtë kemi intervistuar një nga figurat më të spikatura të qytetit të Durrësit, një nga personalitetet e basketbolit shqiptar, zotin Dhimitraq Goga. Sportin unë kam filluar që në vitin 1937, kur isha në zanës i shkollës numër 1 të Durrësit. Durrësi atëherë kishte vetëm dy shkolla fillore, edhe një shkollë qytetëse, e barabartë me nënvjeçaren. Edhe kishte mësues që e njihshin sa do pak voleybolin dhe basketbolin, me aq sa dishin ato, ato njohurinë e dhanë dhe neve, edhe kështu që i bëshim ndeshje me shkollën tjetër. Po, njëherë ishte shkolla bujqësore amerikane në Golem,
që kishte instruktor amerikan, edhe shkolla teknike mesme e Harry Fulcit në Tiranë. Kështu që nxënësit nga rrethet e tjera shkoshin më mësu atje shkollën teknike. Kur shkoshin në rrethet e tyre, e përhapën sportin dhe gradualisht basketbolli mori zhvillim, voleybolli dhe tjera, tjera. Në atë kohë, të 37-ën për shembull, argëtimet ishin të pakta, shumë edhe nuk them se ishte eveniment i shumë i rëndësishëm, po mishin gjithë prindët, edhe kryetari i bashkisë bili mori pjesë në atë ndeshje. Ka që don vlerësohesh sporti atëherë, për atë kohë. Kemi bërë në një ndeshje, po jo kampionatet mirë vild, po kështu edhe në kohën e pushtimit fashist, në thamë drejtën, organizata fashiste atje, duke pas frik nga Revizja Nacional Shërimtare, i afroi nxënësit e shkollës sidomos, të përfshiheshin në organizatat fashiste, Balila, Avanguardist, Gjoveni Fashist, dhe politika atëherë nuk ishte zhvillume, sidomos në përgjithësi, jo më kanë të rritë. Dhe organizonte ne shumë bomi kampionat noti, kampionat voleybolli, basketbolli. Por mas themelimit të partisë pastaj u bëra politika gjithanë në Shqipëri dhe në Durrës u kriju shoqata BEF, Bashkim e Fuqi. Edhe gjithë ikën nga ato organizatat e rinisë fashiste, edhe u futën te BEF-i. Bile shumë për këtyne kryetarëve të BEF-it, shkonë dhe partizanë edhe me gadat në alda nga luftat e qërësit dhe. Po kombinatat të regullta atëherë nuk ishte. Ne fillimisht, e me mend një mas slirimit, ekonomia, vendit ishte e dobet shumë, edhe ushqimi ishte i dobet. Edhe ma në fund në alam të riskën, e të riska kishte vlerë shumë. Qa ishte të riska? Të riska kishte për shemë 900 gram, mërëshim vetëm ne, kategorisë parë. Mërëshim 3 kile mish, kur familje vetëm mërëte vetëm 1 kile mish. Mërëshim 30 kokra vejsh. Mirë po, e keqe ishte kjo se ne ishim eduku me mardhani shumë të mire familjare, gjithë sportistët në të kohë. Dhe më kishim të drejtët, po kishim edhe detyrat tonën. Kështu që, a mund t'ja ashim ne veç nga familje jonë? Nga pjesarë dhe familje, si shte mundëm, kështu që ja hatë gjithë familje ato. Pastaj u hapën në restorantet që hashim në mensat. Filloj një zhvillim, me thëmë drejtën, i shpejtum, dhe si pas parimit që cilësia rrjedh nga sosia, atëherë filloj një masivizim i jashtë zakonshëm. Tu në Durrës, për shembull, bëshin kampionata lokale. Gjimnazi, skuadra profesionale e qytetit, porti, kantieri detar, ushtria, edhe kështu që u masivizu të mëndën sporti, edhe shumë prej sportistëve të atëherë nuk lushin vetëm një lloj sporti, pa lushin disa lloje sporti, sepse nuk ishe i përhapur në atë kohë. Kështu që ne ishim të detyrum, e nishim për detyrë që meshe, unë për shembull personalisht kam lujtë 7 lloje sporti, faktikisht unë kam qenë më i mirë në voleybol në basketbol. Unë në 26-27 kam qenë shoteri kryesor i ekipit kombëtar. E deri në 54 kam luajtur me ekipin kombëtar të voleybollit, deri në 54. Atëherë ishte detyrueshme që ne që luajmë disa lloje sporti të merreshim vetëm me një lloj sporti që të ngreshim cilësinë sportive tona, apo jo? Se duke u marrë me shumë sporte nuk ke cilësi të lartë. Detajet e ekipeve të kombëtare i dau Tirana, kush do luaj voleybol, kush do luaj basketbol. Ato që përfaqësoheshin me ekipin kombëtar. Një takim tjetër miqësor ndërkombëtar patëm dhe basketbolistët tanë. Spektatorët Kulkitetas shohin sot ndeshjen e parë midis ekipit tonë përfaqësues dhe atij të Republikës Demokratike Gjermane. Zbritje e miqvet. Ekipi gjerman është i ri, por ka përvetësuar mirë teknikën e kësaj loje tërheqëse. Thank you.
Pjesa parë mbyllet me rezultatin 49-30 në favor të miqve. Pjesa e dytë e lojës. Pik në favorin tonë, gjendja lojës e dytë, 33-23. Mikë të shtojnë presionin. Në rënda minutave të fundit, ata shënojnë 10 pik, ndërsa tanët vetëm 3. Ndeshja përfundoi 82-66 në favorin e skuadrës së Republikës Demokratike Gjermane. Në 26-ën, në Split të ish Jugoslavis, kemi bërë kampionatin Balkanik të Nordit dhe të Vaterpolës. Mas dy javës, shkova në Bukuresht për kampionatin e volejbolit, basketbolit, kampionat Balkanik. Në 27-ën, mora pjesë në kampionatin Europian të basketbolit në Prag. Bile kur shkova në Prag unë atëherë, shkon në listë ishin 8 tiranës. Njenit nuk i doli pasaporta, atëherë më morën mu. Atëherë më morën mu. Vetëm se duhet për të suteqe. Gjithë tiranës, pëse s'kishtë lejtarë Shkodra? Nuk ishte Korça, nuk ishte Vlona, Elbasani. Bile unë përdojë shpesh fjallën që e gjithë Shqipnia është tirana. Bile që kësi keqë kjo punë, po në thëmë drejtën, ishin privilegje pa shumë tiranësit, të Dinamos, të Partizanit, të Sudetit. Mas 4 aktiviteteve ndërkombëtare, kur u ktheva edhe nga Praga, edhe u emrova mësues për herë të parë në mund Keptarodonit. Keptarodonit. Do të thonë, përfaqësosh 4 kampionat, 4 lloje sporti. E të qojnë atje, kështu ndodhi, biti parë. E bona atje unë, leta një muje gjysë, mes në lorit u emnova, bona dhe udhjetorin, për fatin tajmë të më të mirë, u formua orkestra sinfonike e Durrësit, me që mungojshin instrumentista, unë i bishe pak violinës, kështu që u organizova dhe unë në orkestrën që vum dhe operetën e Dunajevskit Rus, Era e Lirë. Ka qenë një operet shumë, shumë e bukur, që ne e bom edhe në Tiranë, në Vlonë, në Elbasanë, në Shkodërë, edhe patëm shumë sukses. Përstaj prapa shtu meta, në përfshatra. Sakrifica në gusht, 22 gusht të 54-ës, më mërtu, me mora nusën e Laske Shkallët, e mora familjarët e mje një të ndalët, edhe unë me vrapë shkova në Porto, se të bësh teshe finale e Vaterpolës, në mje Durrësit edhe Partizanit. Edhe ne fitum, titullin kampion të Vaterpolit. Edhe kur vinë shpi prapë mbrapë, koka qullë, prifti ishe mërzitë shumë se të bota ceremoninë e kurorëzimit, edhe jashtëma me zërtë mëllë. Të nesën mjes pasaj vjenë udi nga Tirana, që do vishë për grumullim me ekipin kombëtar, për neshjet miqësore me ekipin kombëtar të volejbollit të Rumanisë. Edhe të nesme shkohëve atje. E vite kjo, ne nuk ishim Tiran, ishim Dajti atere, Hotel Dajti, ishim shumë Shkodër. Vite i erë tjetër, ishim qyteti Salim, Kuqovë. Ma në fund, në gjeti një herë, që shara ka, në gjeti një herë, mirë po, trejneri e kishte me zorë, se kishte frikë se mos bote një gabim, të talje dhe nusën të dyrë, edhe, ma në fund ju mush medje nga në shokët e minë, e mirë, atëherë shkum ke sportelisti, sportelisti pyeti drejtorin e hotelit, mirë tha maja, ku e ke pasaportin, tha gzaj, pasaportin kjo se kishte, kështu që nuk e majtën dhe qau ju. Një gazetare Dursake, që punonte për gazetën e sportet në Tiranë, vjen për intervistë, edhe mboton një artikull. Faqen e parë, fotografia ime, aty ishte,
edhe skuqeshi për martes, pa më imjallëti. Sakrificë. Po në vërtet, ne kishim 6 vjetë që të shumëroshim në ilegalitet. Edhe atëhere ishte gjeja rralë kërë punë. Në ilegalitet, së qëmë kishe motën dhe vlajtë matë madhë. Edhe madhanit familjare, kishin në shumë. Pareme atëhere, bëja, së mund të martohesh ma i vogli, para më të mëjme. Shukë 6 vjetë në jetëm, ashtu. Stonën pushim edhe të hanën pushim, që kishë i me lidhe. Edhe më thotë drejtori shkollës, jo, nuk e përshkun kosh. Pse? Ditën e hanë, thotë, dhe të vijë një grup inspektimi, bashkë me ministri në shkollën tonë. Ishe në shkollën 11 vjeçare, viti parë që ishe 11 vjeçare. Po thoshe, duhet të shkojsh me një lejë vetëm, jo, nështë në fudhishmi ne me ministri, me ato djera të dynë, duhet të rishë këto. Nuk t'ja plejë edhe. Pa me ligjere, unë nuk t'ja plejë edhe. Edhe një fshë edhe. E, mje, thash, unë do shkoj, thash. Edhe do bëj qmas që të kthehem. Marroj loja, në Korç, fitum, sigurisht. Edhe dole në qeshit, kërkom makinë. Mas 3-4 orës aty, gjej një kamion në altë. Shkojmë për Kratec. Për Kratec, iku makina. Për Kratec, kërkoshe makinë tjetër. Mas 3-4 orës, gjejte një makinë, që të shkote në Elbasan. Në lanë Elbasan. E hypa në Elbasan një kamion i tjetër, në lanë Kavaj. E hypa në Kavaj një kamion i tjetër, në Golem, pati një difet teknikë. Makina ishe 3 gjysë e mjesit. Nga 12 që ishe njës nga Korça, ota. Nga dhe me që nuk po kaloshin makina ma, atëhere vetëm, shpet e shpet, orën 5, më rinë në shpi, e i thëmë qajti, orën 7, në qose, ashtë me përgjësi së të punëm. Dhe në shkova atje, duke me nu se ministri që do të vi për matematikë, ministri dhe të bëjë për geografi, histori, letërsi, që ka politikë ma e nga, pa jo. Që duke shë matematika? E nësë do rikë më 4 orë ullë të shëtë. Hyrë në mërën, sa e hyrë në mërën, bi dera, edhe shofën drejtorën e shkollës, ministrin dhe inspektorin matematikës. Bo, bo, ku ma gjithën mu këta? Do mandë, sakrifisë ka që e madhe, vetëm për tu, për të paracit në shkollë, se në fakt që garë, gjithë të rinia të hershme, ishim të edukumë, nuk janë shqitëri të soqëm. Andenë, nështë të bëjë gabim që të themë këtë fjallë, por ne kishim parashysh të drejtat edhe dhe tyrat. Si gëzoshim disa të drejta me kufizime, por ama dhe tyrat i zbatojshim. I zbatojshim me në gjegjet plotë, me sakrificat mëja. Duke fillu nga i neshi e kombinatit kombëtar në Shkodër, në basketbol. Unë, Spiro Rumi, aktori teatrit Durësit, Vavër Berulli, agronom, që i bënd të analizat e prodhimeve bryksore. Mas i marrum neshen, ram në për qytet të rrëth e qarkit, gjeshim një makinit në qatën Durës, se këto dy, së të mos, kishin punë shumë të rëtsishme, edhe mund pësoshin e gjarë kështë që duhet mos ikshin, se si kishtë edhe në leje. Shkoshin me autobus edhe gjithë skuadra do rrinë dhe aty, do të kthehesh nesër. Ne kishim i qikë detyrime ma shumë, edhe gjetëm një kamion në Palatin e Kulturës që ishe në ndërtime Sipër. I thamë shoferit, kur të shkojsh në Durës, a nuk do shkojtë se nuk kam punëtor që të më skarkojnë makinën. Të kishte plaka për Palatin e Kulturës. Atëherë ne të tre e zhgërkum kamionin, zbritëm gjithë plakat poshtë, edhe mrapa në kamion, mishë edhe bishin ca pika shio, drejte në Durës. Pipër Rumi ishte rolin kryesor dhe nuk ishte dublant. Në hanë, po të mos vite e i në qfaqje, qfaqja të dështonte dhe gjithë spektatorë që kishit pagu biletën. Do të meshë një bilet për të ardhë për sëritin dhe nësaj. Edhe me vënesë, kështu që
faqja u realizu. Kur se dha Barberoll, ishte analisti për dhejnë bujësore, të nesmen, prishte një vapor që vjetë nga bashkimi sovjetik me grunë dhe do të bote analizat që të zhkarkohesh vapori, se nuk mund të zhkarkohesh vapori, pa bo analizat i e. Eksho. Në Sofje, në vitin 1957, kombinat e Europian i basketbolit. Edhe ne ma se bom një muj grumbullim në Tiranë, shkuva atje dhe me thanë të drejten, si thash edhe pak për para, teknikisht, ma, kishin përparu disa, edhe fizikisht, po, kurse nga ana taktike, ishim shumë, shumë mrapa. Dhe pikërisht, kjo ishte arsye kryesore që ne humshim me diferencë, sepse ato edhe sulmin e bëshin ndryshe, edhe mbrojtjen e bëshin ndryshe. Edhe u gjithëm para këtyne vështirësive që se përballoheshim dot. Me gjithë atë, atë mësove shumë. Pesja parë e basketbolit në Sofje ishte Gjoç Kona, Fatmir Meka, që kishe shku për studime në bashkimi sovjetik, edhe i e përru ca reforma të basketbolit, që i përparu me qikë në pasaj. Ishte Feti Borova, organizatori i skuadrës, Muhammed Përmeti, Pata që ishin, edhe unë, ne ishim pesë e parë. Gëzim dhe nderi madh për të rinjtë që përfaqësojnë vendin tonë. Ata do të shohin festivalin, do të njihen me vendin e madh të Sovjetëve. Ja, Moska, sa gëzim dhe kënaqësi është të shohësh këtë qytet të bukur, zemrën e njerëzimit. 28 korrik, rrugët e Moskës parakalojnë lajmëtarët e rinjtë të paqes nga e gjithë bota. Ja, ku jemi ne, shqiptarët. Mira e mira Moskovit na përshëndesin. Sa emocione, sa gëzim, kjo është shprehje vullnetit për paqe për një popullit të madh, të të rinjve nga të 5 kontinentet. Le të kthehemi përsëri në stadiumin Lenin. Me parakalimin e sportistëve të rinj nga shumë vende të botës, hapen sot lojnat e treta sportive miqësore ndërkombëtare. Flamuri lojnave të treta, flamuri shëndetit, i energjisë dhe i miqësisë midis sportistëve. Në këto lojna mori pjesë dhe një ekip sportiv i rinison. Ju po shikoni një fazë nga ndeshje volibolit midis ekipit tonë dhe ekipit Republikës Popullore të Mongolisë. Sa në basketbol, ekipi ynë po zhvillon ndeshjen e ditë fundit me skuadrën e rinisë sovjetike. Duke qenë në finale, të dyja skuadrat luftojnë për vendin e parë. Me një lojë të bukur, ekipi i rinisë sovjetike fiton këtë ndeshje dhe zë vendin e parë. Basketbolistët tanë klasifikohen të dytët ndër ekipet pjesëmarrëse të këtij lloji sporti. Kur shkuam në Mosë pastaj, atë me që ishim në një kamp politik, ishim krejtësisht të lirë, bëshim që të dëshim, edhe pritjet kanë qenë se shkoshim në për vizita në për nërmarje të mdheja të Moskës, edhe në pritjen shumë shumë bjesh. E organizume nga Komiteti i Rinisë,
as një shtetë nuk ishte aq I përfaqësues përveç nesh. Edhe neve në çunë atje, sepse me që ishim në udhtim, edhe ishim edhe në Gjermani, edhe afër moshës, në çunë neve atje edhe përfaqësuam. Sigurisht ato ishin skuadra që I përfaqësoheshin ndërmarrje të ndryshme, pa cilësi, me Argentinën, 106 me 9 dolem, po ato ishin ekip që përfaqësonin klubin e gjuhëtarëve, ishin krejtësisht pa përgatitur dhe ne e patëm shumë lehtë. Edhe me skuadra tjera po kështu. Duke qenë ekip kombëtar, I mundëm në gjithë dhe dolem në finalen me Lituaninë, dhe e çuditshme dhe ajo, që në 10 minutat e para të lojës, tre lojtarë të peshës, arbitrat ishin rusë. Mu, Gjoç Konën, edhe Fatmir Megën, na qitën me 5 personale. Unë gjithë jetën të emës kështë e punë jetë 5 personale, se kam poslit me elegantë si qikë, shumë. Po, na qitën për jashtë e që të fitoshi. Edhe fitunë ato vendin e parë, dhe morë medaljari, me argjendi, të festivalit mos për basketbol. Presidentin e lashmën ishte 84 vjeç atëherë. Propozuan që të merrej ekipin e të rivet. Në fillim kundështova se thashë nuk jam mësues fizikulture, s'jam as I specializuar, s'kam bërë kurs për basketbolin. Megjithatë thanë ata, ti do ta bësh. Edhe I gjithë suksesi im që që vuna në zbatim atë mbrojtjen zonale, edhe në sulm me një edhe me dy qendra, që nuk e zbatoshin asë një nga ekipit e Shqipëri, jo vetëm të rritë, po dhe të rriturit. 10 vjetë rreshtë dolim në vend të parë, mbile në kuvendi popullor, në dekoroj me urnin e infrashit klasit 2, jo vetëm mu, si notë zakonisht me trenerët e tjerë kur fitoshim, po e zakonisht me ishe se dekorun edhe ekipet e të rritët, që s'kishe në në njerë, me urnin në infrashit. Ishe rast e jashtë zakonshëm ajo, se mund të ndodhi me të rriturit që fitosh 10 dhe 15 vjetë. Partizani për shembull mund të abote atë gjatë, se grumbullot e lojtarë të ndryshëm nga gjithë ekipet, I matë e aty, oficer, nën oficer, edhe ishin elementi më I mirë. Kurse ne me të rritë, ato lushin shumë 2 vjetë. Mas 2 vjetës dilshin tjerët. Mas 2 vjetës dilshin tjerët, dhe ishin gjithmonë në roshin skuadrët. Pra unë thash që I bona reforma në mbrojtje dhe në sulm. Pastaj, u mora vesh me një zgomen, edhe ato në bon pus me qafa që nuk I kishin ekipet të tjera. Edhe kanë tjerët kishin parë në televizion që I kishin shumë vija me dhe mathjet të bukra, I bon dhe një ashtu. Edhe qoftë për luj, qoftë edhe për veshje, dhe në gjyëtën në Harlem atëhere. Në gjyëtën në Harlem. Se në fakt, skuadra e të rive të duzit, teknikisht e përdojrë të topi shumë më mirë edhe se skuadra dhe të rritër vetë. Jo vetëm se kishe pa unë atje, por edhe këto qunët ishin me fantazi, këri joshin përveç atyre që I mësojshë unë, e përdojshë dhe fantazinë e vetë. Njeni që ka qenë një Niko Profkolla, ka qenë shumë I mirë, por kishte një keqë një problem gjëgjaj vetë kështë shku I ështërit edhe nuk kur shku më në Kosovë unë ishe shefi klubit atëhere shku në Kosovë ata nuk e morë me njithit nërhyme edhe unë edhe këtot partijës dursit prapë ata nuk e qunë këtë janë në Shretreka Ilija Gjako Ilija Dolani edhe Zajse ka lujtë me ne Kështu që trupa nuk ishin më të mirë se sa tjerët, këto fitoheshin vetëm sepse për ato anën teknike dhe anën taktike. Edhe ishin shumë bindun. Bindun ishe vetë vetiu, po ishin bindun dhe prej mesa, mësuesin matematikës ka ma autoritet se djerët. Merve me në gjimë. Kur lushim në palatin e sportit, palatë ishe blotë për blotë. Kurse 2 vjetë për para, që u bon 2 leshe voleybolli edhe basketbolli 8 shtete, që u bon
Durrës, pa bileta, portët e hapëra, edhe nuk ishte dhënë. Përfitimi më i madh i imi, se të tjerët kanë pasur të tjera, përfitimi më i madh ka qenë që kemi pas një shpërblim moral të jashtëzakonshëm. Lojtarët e kohës time, ato nxënësit i mësova unë me lujtë, sportdashit e Durrësit, na respektojnë jashtëzakonisht. Shumë. Dhe e një vetën shumë keqë, fatkeqësisht nuk i njofë, po më nalin vetën të rrugës, edhe kujtojnë atërë, thëmë, au, se keni qenë ju atërë, ja më thashë, së kemi qenë ne matë mirë se këto të soqmit. Ne ishim të mirë sepse fitojshim. Këto të soqmit kanë matë cilësi se sa ne atërë, por humin. Në mandë kësë në ishimi që keni respekt matë matë për ne. Dhe me të vërtete kemi një këmëksi shumë, shumë, shumë të madhe. Të nderuar miq, sonte sollëm disa nga ngjarjet e vitit 1950. Mirupafshim në javën e ardhshme në një tjetër program, në një tjetër histori me zhurmues.